Kompania rajonale e ushqillsit Hidrogjon Jugor është duke realizuar aksione për luftimin e dukurive negative, lidhjet e pautorizuara si dhe shkyqjet nga rrjeti i ushqillsit të konsumatorve të cilët nuk i kanë kryer obligimet ndaj kompanisë. Aksionet e tilla janë duke u kryer në vazhdimsi në rajonin e Prizrenit, Suharikës, Malishevës si dhe Dragashit. Ju bëjmë dije se lidhjet e pautorizuara të ujit paraqesin vepër penale, ndërsa mos pagesa e obligimeve ndaj kompanisë e vështirëson punën për furnizim të qëndrueshëm me ujë të pijes për të gjithë konsumatorët. Ky aksion natyrisht që ne vetë kemi proklamuar që këto aksione nuk do të ndalen nga kompania jonë, sepse viti 2024 është shpallur vit i zvoglimit të humbjeve të ujit, por gjithmonë jo vetëm të kemi si shifër zvoglimin të humbjeve të ujit, por realizimi i synimeve tona kryesore është që gjithë konsumatorët të kenë furnizim të qëndrueshëm pa ndërprerje. Pas përfundimit të kësaj aksioni, ne kemi filluar edhe aksionin tjetër në zonën tjetër problematike në fshatin Zhur. Ekipët e inspektimit janë dhe do të jenë vazhdimsi në teren dhe nuk do të ketë asnjë kompromis e tolerancë ndaj keqpërdoruesve të ujit të pijes dhe konsumatorve që i kanë borxh kompanisë. Me anë të këtij njoftimi, ju paralajmërojmë që të paraqiteni në zyrat e Hidrogjonit Jugor që ti legalizoni lidhjet e pautorizuara, si dhe të bëni marrëveshje për pagesën e obligimeve të pakryera ndaj kompanisë në të kundërtën. Vjedhja e ujit është vepër penale, zero tolerancë. Qëndrueshmëria e furnizimit është misioni i ynë. Keqpërdorimi i ujmaceve, kur është i bë dëmtimi i blombëve, pasi që çdo dëmtim i blombës është edhe keqpërdorim, është vepër penale, janë regjistruar çatë këtij aksioni, gjasë date, sado që është një periudhë e shkurtër, janë regjistruar 10 konsumatorë të ri, të cilët vullnetarisht kanë ardhur dhe kanë bërë regjistrimin tek ne, konsumatorë të cilët nuk kanë qenë fare të regjistruar në databazën tonë të konsumatorëve. Janë shkyqur 14 lidhje, më thonë, ilegale nga rrjeti, janë instaluar 3 ujmac të ri, jo funksional, natyrisht në bazë verifikimit tonë, janë zavendësuar po ashtu edhe 20 ujmacës të cilat nuk kanë kontuar apo janë vret që nuk kanë bë matjen e sakt të konsumit. Këtu, pasi që është vretur që në bazën tonë të konsumatorë, ka pasur konsumatorë që janë faturuar me një sasi tepër të vogël të konsumit që nuk ka qenë normale.